Vet nga jeta ime është libri me kujtime i Dimitër Shuteriqit, këtij personaliteti shumë të njohur të botës së letrave dhe kulturës së vendit tonë, por jo vetëm, edhe të historisë së Shqipërisë. Teksa po lexoja këtë libër me kujtime, unë nuk kuptoja se ishin vetëm kujtime, pra thjesht një njeriu të urtë e plot mençuri, një njeriu që i donte njerëzit dhe vendin e tij. Por rinjoha disa visare shumë të rëndësishëm të Shqipërisë, dy qendra shumë të rëndësishme arsimdashëse dhe patriotike, si Korça dhe Elbasani. Ndjekim një jetëshkrim të shkurtër të jetës së tij, të këtij punëtori të gjuhës shqipe, e rikthehemi për të biseduar për këtë libër me bashkëshortën e tij, zonjën Mynever Shuteriqi. Shuteriqi lindi në Elbasan, në familjen e Simon Shuteriqit, është nipi një prej përfaqësuesve më të rëndësishëm të lëvizjes kombëtare të shekullit të 19, punëtori të parë të gjuhës shqipe, Konstantin Kristoforidit. Shuteriqi kreu liceun francez të Korçës dhe ndoqi studimet e larta për filozofi në Universitetin e Grenoblit në Francë. Ai e nisi vërtetimin letrare në mesin e viteve 30 me viersha, tregime dhe artikuj kritik, duke u bërë i njohur si poet dhe publicist. Mori pjesë aktive në luftën antifashiste dhe ishte pjesë e atij grupi të rinj shqiptar që besonin tek e majta europiane. Pas çlirimit pati detyra me përgjegjësi në institucione arsimore, kulturore dhe letrare të vendit. Është ndërthemeluesi të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë dhe i Lidhjes së Shkrimtarëve, kryetari i saj deri në vitin 1973, nga ku u shkarkua si liberal pas vendimeve arbitrare të plenumit të katërt. Pas një periudhe gati 60 vjeçare, e cila shtrihet deri në ditët e fundit të jetës, ju kushtua intensivisht letërsisë dhe vërtetarisë studimore, albanologjike, historike dhe folklorike. Vepra e tij gjurshkencore ju kushtua fillimeve të qytetërimit shqiptar, duke u bërë sidomos i njohur me botime mbi humanistët shqiptar, figurat e shquara të rilindjes, historisë së kulturës kombëtare e të tjera. Ende sot kanë në dorëshkrim një varg veprash të përfunduara. Shuteriqi dallohej për një gjuhë të pasur e të rrjedhshme. Ishin këto veçori që karakterizojnë dhe romanin e tij të fundit, Sytë e Simonidës, botuar në 1998. Ai ishte publicist, poet, prozator, historian i letërsisë, profesor akademik, një ndër themeluesit e arsimit të lartë shqiptar, skenarist e vizatues i shkëlqyer. Rreth 500 portrete ruan sot prej tij. Dimitër Shuteriqi mbetet padyshim një ndër krijuesit më të rëndësishëm shqiptar të shekullit të 20. Zonja Mynever, një studio kaq të madh dhe librash si studio Manastiri, po më duket. Këtu i ka shkruar kujtimet zoti Shuteriqi? Dimitër, në fakt ka qenë njëri që ka mbajtur shënime ditare. Këtu ku jemi ne kishte një makinë daktilografike. Këtu ku jemi, se ishte studio e tij. Dhe ai nuk ka dorëshkrime. Si jam përpjekur me këtë rast të gjenja dorëshkrimet. Po i ka hedhur drejtë në makinë ato, mendimet e veta, kujtimet e veta, dhe më vonë pasa u bë libri që keni ndarë. Ka filluar me fëmirin e ti të hershme deri në vitet studentore. Po. Kemi njohur këtu shumë Shqipëri brënda. Ka i shumë e donë të këtë vënd? Unë, kur flasë për Dimitrin, them gjithë një. A i kishte një gen të fort patriotik. Ishte një njëri ndoshta që i përkiste një kohë tjetër. Po i përkiste edhe një familje të njohur arsimtarësh të Elbasanit. Në jetën e vetë, ai ka qenë gjithmonë një patriot, një njeri që e ka dashur shumë vendin e tij, që është interesuar shumë për vendin e tij dhe ka shkruar shumë. Cilësohet si një punëtor i gjuhës shqipe, një gjuhë shqipe të pastër që e gjej vetëm në tekstet e rilindasve. Është një përmbledhje e gjithë atyre shënimeve që mbante ai për jetën e vet. Kishte një gen të fort patriotik. E pati brenda familjes dhe natyrisht me vite ajo u pasurua, u plotësua. Çfarë meraku kishte kur iku në fund? Më duket se kishte një merak, kishte një breng të letërsisë shqipe. Dhe më thoshte gjithmonë që koha vetë ndikon në psikologjinë e njerëzve, në veprimtarinë e njerëzve të tjera. Prandaj në një kohë të saktuar, ka dhe një ndikim të saktuar të krijuesit. U shkrua në influencën e politikës së ditës, që për të do shkruajt, për të do shkruajt e tjera. Dhe aji
nuk ishte fare dakord me këtë. Po ose do shkonte ose nuk do shkonte. Bëjmë një gjeografi të shkurtër të udhëtimeve të tij. Kishte shumë dëshirë, vazhdimisht udhëtonte dhe të përshkruante zonën e Elbasanit, rrethinat përreth, Pogradecin, Korçën. Dhe në çdo qytet që kemi vajtur, se i kemi rënë Shqipërisë, mbarë tërëfarë, që thonë. Aje njifte kaq mirë vëndin e vetë, për shumë thoshte, këtu jemi në Krapë, këj vënd ka këtë histori, sepse ishte një studius i prerë, dhe ishte shumë informuar për vëndin e vetë. Jo për historinë e Shqipërisë në përgjithësi, po dhe të krahinave kërësore, të epokave të ndryshme të tjerë. I ati vetë, i Dimitrit, ka qënë një ndërthemelusit e normales Elbasanit. Po normale Elbasanit, për atë kohë, ishte një ngjarje shumë e rëndësishme, se ishte e para shkollë e mesme në Shqipëri. Dhe e para shkollë që pregatiti mësusit e gjithë shkollat e të Shqipërisë, aty nga Elbasane. Për post të tjerave, a i kishte një pasion tjetër, si që ishte vizatimi. Ja, po i... Të gjitha ato vizatime që në ati ishte vizatus, rinte gjithmonë me fletore në gjep, se ku do që vinim, ishte në një tip interesant, nxirte atë dhe vizatonte. Këtu ka me 10 vizatime Dimitrit, ishte njëri që njifte shumë mirë muzikën, që i përqente shumë, njëri pikturis, urturën, artet shqiptare, ishte i plotësuar në të drejtim, si njëri. Zonja Mineverë, faleminderit për këtë bisedë të këndshme që zhvilluam së bashku me rastin e botimit të librit të ri, flet nga jeta ime të Dimitër Shuteriqit. Unë ju falenderoj shumë, me të nërishë ju falenderoj se jemi tamam në studion e vetë. Atje ku ai punoj, krijoj, faleminderit shumë.